Rrëzohet avioni në Maqedoni, 4 persona humbin jetën. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur në Maqedoni mbrëmjen e së martës. Një aeroplan i vogël është rrëzuar në malet e Jakupicës. Ky avion ishte shpallur i zhdukur nga radarët pas ditën e sotme. Sipas mediave lokale, në këtë aeroplan po udhëtonte një familje e cila fatkeqësisht është shuar e tëra. Bëhet fjalë për një çift bashkëshortësh me 2 fëmijë. Aeroplani ka qenë me regjistrim gjerman dhe po udhëtonte nga Ohri drejt Sofjes. Mbetjet e tij janë gjetur në malet e Jakupicës. Dyshohet se aeroplani është aksidentuar si pasojë e motit të keq.